Ja. Përshëndetje, ti mëra me zelët në një video tjetër tu me mua endin. Përshëndetje, dhe nda unë, Andri. Kemi ko pa bërë të video e di që kemi munguar. Për andaj, po vim me një video që ju përqen ato, e një video u të qime, të do provojmë dy të Do nek, ndopim që zorën, kemi prap. provu në njerë. Okej, villoj me të parën. E E parë, parën e të mi hapë, po, të të në duro. Erë të që kinder të që sandalet të reja bëri orë, i ka parën në një video në një TikTok e italianë, betoj ta TikTokera që tipëtarë të kam bërë, pra ndaj, janë e para. Ta përrobojnë, ne Dublin, kemi atë parën qo. me sije, kise me dyqije, kise me e apërikolla që me kajeci, kise me kajeci, kise edhe me Nutella, po me Nutella që ka gjej me E qokolatë, shumë. e kajeci të gjolla. Po unë do t'i ajore pjesë më të malë të kohërë, jo ti. Nëse, tani jemi të ngopur, pa të dorekët, pra ndaj do t'i provojmë gjithëm, ndaj në mëndin të Po. parëbat, të të brava. Para part. Brumi nuk më pëtjen shumë mua. Muma e këtë të rapëllëqen, orëtë me pëllëqen i bëri orëtë të me Mora e cili kajeci. më pëtjen në shumë po brumin. Jo, edhe bërumi i ledhetë mërë. E i mirë të baumë ti. Tu që lijetë nga le, mu më pëllëqen i ngurëtë. Për të E super. shplarë, të mi marë nda që pia, po e të mi që ti ndo, ta. Chantal, po me kajeti dhe me pjetë, tu që e tini tani në përleqin të u me kajeti dhe pjetë ka. Për duar të në me gjitha ande i Dhe a futi. të mi hajë të në të mojë, të Mira, eh? Jë dhe në ty Ti jam në faci të hajtë ti. Qej. provojmë edhe njërë atë të dy të mbarë të tajmë, të bëjmë të gjatë të video. Atë të përritën tonë të. Temi gjetë sot Kemi lap gjetë Dubai. cokolatën Në El Dubai. Bashan. Më në fundë cokolatë Dubai. Kemi aqë të në video që qikojmë. Cokolat Dubai, provojnë cokolat Dubai, edhe më në vëndë, edhe ne, edhe ta provojnë bashkë me ju. Një platë e malë, të rëmi letë. Po ti më të tu i lekët, të në marrin në ti. Ne të atë të topën në vogë më e mu. Të tutë. Ne të e vogë lë të më e po. Të të smurë. Ka gjithë mirë, ta nuk kemi mami në të të bia dhe nuk i bërë të të bërë e mujë. Quar të nga branda, ju e keni provuar të atë më, po Ka ne dalë të liqë mundën të në ndo. botër të jemi. A të duar. Qa më pëqen? Më pëqen të ta da i fit të bënd të rrës, në Edhe dorë. mua i, por cokolatën nuk e di, unë patëm në një video të tonte një gotë të cokolatën nuk ndihet të tumë. Unë personalisht e ndihet të tumë cokolatën. Doja të ndihet të më pak të cokolata. Dhe më të më ka da i vi me bitë takjo. Bitë takjo për të më nuk ndihet të vare, ka da i vi ndihet. Që... Ka da i vindje të vetën të kërcet të në gojë, po. Që do t'i japa një tetë nga letë. Të mua, tetë nga letë. Unë Po ke e mirë, të po... në ndalit të qume abër.
Në mund të gjithë. Ja ku të japë mua, edhe artu një ju të do përto e tendi. Ja ku! Të që mbetë, po e nabë. Të janë dhe do të mbëllëm, ka që përto? Me të pisa në ta në një gjithë që të duhet, i pa një anëgjë të se të gjë. Okej, dhe më rrë në të kohemi. Video në qita, uroje t'ju pëllëqiji qo video. Miru, ta tofësim në serin e arlëshme. Bye! Bye!